keni një përgjigje se kush e vrau Azerbajdanin kjo dihet, ë? Është pranuar nga të gjithë, madje nga të gjitha hetimet që ka qenë Fatmir Haklaj që ka qelluar ndaj Azerbajdanit. Por se pse u vra Azerbajdani, këtu pikë pyetjet mbeten. Ju e keni një përgjigje sot? Përgjigja ime është që një ditë përpara unë jam takuar me Azerbajdanin në spital. Ai ka patur nipin e vet operuar dhe unë kam pa çunin. 11 shtator. Një ditë përpara. Po, përpara se të ndodhte ngjarja, po. Po, një ditë para. Po. Ora 8 e darkës. Në spitalin e Tiranës, në spitalin në kirurgjin. Dhe në takimin që unë bëra me të, ishte një takim i rastishëm sepse unë kisha kohë që isha shkëputur nga Partia Demokratike. I thash, "A e di që sot është ditë e fundit që o ti o Pietra Bordi do vriteni?" Që me vëmendje kështu po them. A e di që o ti, o Pietra Abnori do vriten, a e di që Pietra Abnori është izoluar dhe është mbyllur në shtëpi dhe s'del, dhe i vetëm që po del jeti, i ke marrë masat, a i lëviste i vetëm, pra Zema Ajdari lëviste i vetëm. Po pse kishit të pyetje që ja drejtuat Ajdarit? Pse e nisa me këtë citim i cili është i vërtet për para Zotit? Jo, pa dyshim, nuk e vëndyshim. Sepse është një vërtet e madhe e cila duhet të rikthehet në hetimin e gjerë asaj situate, ku këta njerëz që vënë dhe bëjnë këto omazhe, duhet të japin llogari për organizimin që bën në Shkodër, për të bërë vrasje politike dhe për të bërë grushteti. Dhe këto dihen nga shiku, dihen mjaft mirë nga shiku. Sepse në korridore të specializuara në atë periudhë kishte një muaj që po vlonte informacioni për një vrasje politike që do bëjë o Pietra Abnori o Azerbajdari. Dhe për çfarë nuk kisha dihen në mënyrën më normale. E çfarë i tha Ajdari kur ja tha këtë gjë? Natyrisht më tha që kam dihen të plot, sepse kishte dihen dhe po mbrohem. Po mbrohesh i thash, po ku i ke njerëzit që po mbrohesh? Edhe po lëviz shumë. Kjo është elementi i parë. Dhe këtë që po e them përpara Zotit. Në qat. Herë e parë që e thonë me çaj, se ne kemi e vërtet absolute. Natyrisht unë di se si është bërë organizimi, ja? Që të kuptohemi. Por kjo që po them unë tani është e vërteta e madhe. Që Azem Ajdari një ditë përpara e dinte mjaft mirë për një skenar që po organizohej për këtë punë. Natyrisht skemat u zhvilluan në një formë tjetër të nesërmen, ku duhet të themi që Azem Ajdari nuk ka qenë në Tiranë zotëri. Dhe kishte informacion të plot që Azem Ajdari ka qenë lushi. Këta njerëz që kishin dëshirë për të vrarë Azem Ajdarin, në atë Shqipëri të çorientuar atëherë, të pakontrolluar nga policia dhe e pakontrolluar nga policia, që të nesër më bëjnë grushteti që të pas nesër më që paralizoi gjithë Tiranën. Gjithë Tirana u paralizua. Ju nuk e dini si u bë skema, sepse përsëri do të ishte në lojë që të kuptojë që grupet e Shaban Memis bllokuan 4 pika në mënyrë të armatosur dhe gjithë Tirana u fut brenda. Dhe nuk dilte policia, ky ishte shteti atëherë, ta kuptojmë. Dhe kjo ishte rrethana. Dhe në këto rrethana, Azem Ajdari dihej që ishte në lush, në miting. I dilje në rrugë, në Durrës, në Kavaj, as dritë, as kisht, as gjas. Rikthimi i tij është bërë urgjent duke e kërkuar dhe ka erdhur natën. Pra me fjalë në qoftë se njerëzit që kanë erdhur aty kanë dashur të vrasin Azem Ajdarin dhe vrisin në vend tjetër, nuk kishin pse vrisin aty. Gjithë ai grup i organizuar që dinte mjaft mirë lëvizjen e Azemit, mjaft mirë lëvizjen e Azemit. Azemin e nxori ti kush? Kush e nxori? Pse e nxori? Që kishte informacion. Ai grup që ka erdhur nuk ka erdhur për Azemin. Betejë që është bërë një konflikt spontan pun karaktere që ka kaluar në gjakderdhje. Da, po thoni, ardhja e Fatmir Haklaj në Tiranë nuk ishte nuk për eliminimin e tij. Dhe dije zyrtarisht pse i ka erdhur. Dije zyrtarisht pse i ka erdhur. Po, sepse fakti zyrtar i Haklajve është i lidhur me vrasje masive në Tropoj. Është vendi ku vrasjet janë të tmerrshme, të tmerrshme, ku vrasja e Tropojës fal një vrasje që është bërë fisin Haklaj, mori 100 e ca trima të Tërpojës, që pavarësisht përkasisë politike që të mund, ata ishin njerës që vetëm të shifje në shtaturë dhe në karakter. Njerës trima, po që rënë viktim e ati konfliktit madh politik, që nuk okay. Po i them politik, unë do të ashtu dhe më tutje pas të një fas tjetër. Ju e ngritët pikë pyetjen,
diej që do të ekzekutoj një figurë politike. Që kishte për qëllim? Kishte për qëllim të ishte kapsola e një shpërthimi të para pregatitur i cili shpërtheu pas dy ditësh. Ok, dhe ngjarja e... Ndodhi ngjarja. Ajo ishte... për të cilë nuk pregatit gjithë skena, ndodhi. Ndodhi. Tani, unë do të rikthejmë t'i shka dhe tek... Ju kishit në imazh atje, në ata pasat... Kishit gavru këtë mazajku. Po, e kam edhe në pamje. Është ngjarja 18 shtatorit të 97, si lutem regjia, atentati ndaj Hajdarit në Kuvend. Nëse mund ta shohim. Atë ditë unë kisha mbledhjen e Komisionit Nismëtar të Reformimit Partisë Demokratike, me gazetar, me gjitha, kur doli Mazreku aty për para meje. Që ose të analizosh me vëmëndi, atë fakt dhe thuash, Mazreku ishte vrasi, dhe kur bëjë analizën, nuk ishte Mazreku. Sepse Mazreku, e mdyllit që është në tje, vajtim Kukës, po në Kukës vajtim Burit, të veshje dhe i thanë si, dhe kini parasysh që shërbimet funksionojnë me psikologi goditje, dhe godatim i psikologike dhe nëzisin atë element që karakterizon përgjësisht zonat tona rurale në natyrë, por në mjërë posashme zonat ku kanoni ka vlerët posashme. Dhe gjithmonë flasë në atë periud ku shteti ishte gati inexistent. Do më thëmë këtu jeton të gjithdoj gjë për inerci, por jo për prezent shteti. Po e themë, kur ndodhi grushi shtetit këtu, për një 4 ditë policia nuk dilte, dhe kur ka dalë policia që doli në atë kullam duke se e zbriti. Ja, kjo është momenti, ju po thoni që atentatin ndaj Hajdarit u ishte kjo... Do të thënë, Mazreku bërë në shkrejen, por duhet shifje dinamikën, kush e futi në këtë lojë Mazreku? Edhe kjo atentat kishte të njëtë skenar si 14-shtatori? Jo, së është të njëtë. Së është njëtë gjë? Nuk është njëtë gjë. Mazreku, duke qenë që Azemi duhet të zgjesoj për shumë arsye, Ja, ku është shërri, ndoshta për publikun Mazreku, do më thënë shife, nuk është kjo problemi është prit, është kjo moment. Kjo është momenti. Dhe kjo moment këtu, në psikologjinë malsore është ofendim. Dhe kjo psikologjinë malsore, filloj të godite nga gjitha kratë, kur vajti në Kukës, Mazreku. Dhe në Kukës të gjitha ta cilët doshin që me dojë mos të ndodhë njarja, në zidë Mazreku dhe i erdi pasaj kreu aktin. Sepse kjo nuk ishte kjo loj karakteri. Ok, po kjo njarë nuk ka lidhje me 12-shtatorit. Jo, është tjetër gjë. Ka lidhje fare, i që nuk ka lidhje fare. Në faktin që ka pas një shtyrë për ta shkëndrejtë. Shifni skenarit, mos shifni ku qëllon, e kam gjithë gjenë. Mos shifni ku qëllon. Shifni qarë mekanizmi kanë zitur të qëllumin. Dhe për qarë syë, mos arrojmë që në këtë periudhë, Azemi ishte absolutisht në këtë periudhë. Ishte absolutisht në konflikt me Brenda Partisë Demokratike. Do flasin për këtë konflikt, me këtë kishte konfliktin, po ju po thoni që një konflikti mundshëm që mund kishte Azem Hajdari me Fisin Haklaj, mund tjetë përdojnë nga politika... Jo, s'ka pat fare konflikt me Azem... Por Azemi nuk ka pat konflikt me Haklaj Tërburë. Për dhe po thëmë, nuk erdhëm për atë Haklaj Tërburë. Ata erdhëm për atë kasetën, zotni, i cilis bërthente mekanizm në vrasjeve në tropoj. Dhe ata kuptuan në atë mekanizm, sepse u akuzua Azemi, që ti e ke për vrasjet. Na ish puri kasetën, na ish puri. Dhe i tha urdhë, ta një kaseta. Ja ku është e vërteta. Ky regjistrim këtu që është bërë publik tashmë, është thelbi i të gjithë vrasjeve që ka ndodhur në tropoj. Ai regjistrim është. Sepse ai vra Hoçimin, pas Hoçimit u vran të tjerë, të Haklajve, dhe pastaj haq, u hap loja. Dhe ata nuk kanë nerë për këtë punë në DNA-n time. Ai sa unë kam ndërsan, që ose ju hapni tezat këtu të hetimit, unë thëmë vetëm hetim nuk ka pat në të gjarja. Sepse gjithë në gjarja, si themu atua politikisht, dhe u vendos politikisht, dhe të gjithë aktorët që janë dënuar, përveç atyre që zyrtarisht dhijen që e kam bërë aktin dhe e kam pranuar, ata aktin final atje të vrasjes, pjesa tjetër, grupet e strukturuar, grupet e organizuar, të gjitha janë skenarizime për të prodhuar grup. Nuk e di avokatin do shta mund të thotë disa gjera më tepër dhe më speciale në këtë rast, po për mua, qoftë në vrasjen e Mazrekut, në goditin e Mazrekut, nuk u lejua hetimi, nuk u lejua hetimi. Por edhe në vrasjen e Azemit, gati nuk është lejuar fare. Edhe në 2 prill nuk është lejuar. E ka qenë strategjikja. Ishte politika që prodhon të skemën, prodhon të njarjen, prodhon të autorët, prodhon të skemën, këta grupin e autorëve, prodhon dhe krim në organizuar, po e bënd të politika këti gjë. Për isë vërtetës, në fakt, i pari që bëri skemën, me njerë pas njarësh, ishte Berisha. Po Berisha ju si e patë atë...
atë deklaratë. Sepse ishte e përgatitur çdo gjë më burr tani. Pastaj Berisha, edhe kur nuk ka ngjarje, provon ngjarje. Tani Berishën e tani e njohim. Ora atëre ti kuptojmë gjërat. Jemi në një periudhë ku Berisha ishte idhull, dhe vërtet ishte idhull. Por koha vërtetoi që nuk paska qenë ashtu. Ka gjëra shumë që kanë ndryshuar dhe tashmë ne e shohim Berishën që hiqin e bën ngjarje. Gënjeshtrën gjysmë të vërtetë në bën ngjarje. Okay.